Për libra shfalur shumë, por në si botuës ndoshta për kuriozitetin juaj mund të flasë diçka, si çfarë roli, çfarë vendi zë ky libër në krim të ajnë e Kadares. Unë mund të them se prej më shumë se 15 vjetës që unë bashkëpunoj me Ismail Kadaren, kur nuk e kam parë atë si shkrimtar që të ketë, nuk mund të them ngut, por një dëshirë të madhe për të botuar një libër. Dhe ky është libri Mos Marrveshja. Një libër që autori besoj e ka pasur për një kohë të gjatë në dorë dhe ka punuar intensivisht çdo ditë dhe libri ka dalur ditën e parë të panairit, ndërkohë që autori retushet e fundit i ka bërë po atë ditë. Parë në vështrimin tuaj, e cili është thelbi i mosmarrveshjes? Thelbi i mosmarrveshjes unë gjykoj që është kritika, dhe jo vetëm kritika, po dhe dhimbje e madhe shkrimtarit, pikrisht për këtë mosmarrje vesh të shqiptarve midis vetit. Sepse shpesh armikun e kemi identifikuar të tjerë dhe fakt armiku ka qenë dhe tek të tjerët, por nga ana tjetër mos harrojmë që armiku më i madh ndoshta është në paragoninë e Konicës, që armiku më i madh shqiptarit është vetë shqiptari. Dhe thirrja e Kadares është pikrisht për të shëruar këtë plagë, të ardhur nga tjetërsimet e mëdha nga pushtimet që ka pasur her pas here kombi shqiptar dhe nevoja për të ndërtuar me të vërtetë një vetdije unike, një mundësi marrveshjeje, paqtimi, mbrothësie, ashtu si kundër kombet europian kanë qenë në gjendje të ndërtojnë dhe ndërtojnë shtetet e tyre dhe qytetërimet e tyre. Dhe ne jemi pjesë e Evropës dhe duhet me dojë mos të kemi dhe vedyje qytetare europiane. Të gjithë veprat shkruhen masi kanë djalë ngjarje. Dera si Kadares na ngjet që ngjarje ndodhin masi e shkruar vepra. Kështu kemi generalë ushtrisë të epokës, që kërkojnë kockat e shi grekrit e kështu kemi emblem në dikushme, geometri me kufit, kështu kemi vitin e mbash, që na u bënë 97, 98, 2010, 2010, pra Ismaili ka një fuqi magjike, shkruan jo vetëm ato që ka ngjarë, po parashikon edhe çdo të ngjarë. Unë e lexova, është një lajmërim për gjithë ne që se cili nga ne të bëhet qytetar, mos vjerë, të respektoj ligjin, se nuk bëhet Shqipëria me lakë. Shqipëria bëhet liqofë se cili nga ne është në një mirë, si që janë gjithë popujt e qytetëruar. Se danezët nuk bëjnë bëma, po çdo danes është një kryeministër. E çdo kryeministër është njëri i thjeshtë. Që në kopertinë të librit, shkrimtari i madh Ismail Kadare shkruan sprovë. Çka patur parasysh me këtë? Po sepse duke qenë shkrimtar, natyrisht me njerë mëndja të shkon se mund tjetë një roman, një novel, dhe nuk është e tillë. Është një sprovë letrare, që ka në mëndjen time nënkupton letërsi, por më tutje filozofi, dhe sigurisht histori. Vesh se këtu kemi një histori filozofike, si të thosha filozofi të historisë më sakt, ashtu si kundër kemi edhe ngjizje të elementëve të letërsisë, sidomos të eseistikës, në vështrim vertikal të gjithë historisë së shqiptarve, posaçërisht sensin kritik dhe autokritik, ironin dhe shpotin që përdor Kadarea, për gjymtimet tona antropologjike të ardhura nga pushtimet e mëdha, sigurisht edhe për një apel shumë të rëndësishëm që ai e lidh me metaforën e madhe të Gjergj Kastriot Skënderbeut, të europianit më të madh në historinë e shqiptarëve, pra mesazhi për t'u rikthyer tek rrënja jon, tek Europa ose aty ku lind nga perëndon siç thosht një rilindosit. E vërtetë është që për gjuhën e Ismail Kadares mund flitet shumë, por unë dëshiroj të theksoj vetëm dy anë. E para, me Ismail Kadaren nuk është pasuruar me disa fjalë, me disa gjëra të reja gjuha shqipe. Me Ismail Kadaren gjuha shqipe ka dalë në një hapësirë të re. Ai ka hapur rrugën për shtigje të tjera të gjuhës lehtësisë shqipe, të cilat unë e shoh me kënaqësi që sot drejt për drejt i vazhdojnë dhe të tjerët. Nga ana tjetër, e quaj të domosdoshme të theksoj këtë gjë. Vepra e Ismailit njihet sot në shumë gjuhë të botës. Unë mund të them pra që Ismail Kadareja e bëri gjuhën shqipe gjuhë të letërsisë botërore. Dhe gjithashtu dëshiroj të them që Ismail Kadareja ka folur për këtë gjuhë,
ai është i vetëdijshëm për veten e tij si përfaqësues i Shqipës, e cila ka një pasuri që ja ka lehtësuar të gjithë krijimtarinë e tij artistike. Domethënë, mund ta thosha në një mënyrë tjetër, Ismail Kadareja është një artist që ka gjetur te gjuha shqipe një gjuhë artistike. Bujar, si ndjeheni që jeni botues i veprës Kadares? Unë e quaj një fat të madh që të kem privilegjin të jem prej kaq vitesh midis një shkrimtare si Ismail Kadare dhe lexuesi shqiptar kudo në botë. Ky pozicionim i cili duket shumë komod, shumë i veçantë sigurisht dhe këndvështrimi im për këtë pozicion nuk ka qenë mburja, nuk ka qenë, po themi lavdia, por ka qenë, po themi kokë ulja, ka qenë përgjegjësia e madhe, ka qenë përkushtimi maksimal që unë i ndërgjeshëm për rolin e botusit si ndërmjetës midis shkrimtarit dhe lexuesit, unë të bëj të mundur që gjithçka shkrimtarin e madh kërkon t'ja transmetoj lexuesve, publikut mbar shqiptar, unë të arri që me profesionalizmin tim të çoj këtë me duke patur si pikë synim për përsosmërinë në botimin e librit. Duke patur synimin që ky libër të shpërndahet, ky libër të ketë një çmim të justifikueshëm për çdo kënd, me synimin e vetëm që të tjera libra, si po në këti, të ketë mundësi të utilizojë çdo shqiptar. Dhe kjo do të bëjë mirë cili do, dhe cili do, jam i sigurt që e lexon këtë libër, mua më jep të drejtë.